Ju përshëndes sërish, mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në ekranin e News 24. Ju njoh fillimisht me titujt kryesor. Krishti u ngjall, besimtarët katolik kremtojnë Pashkën, im Zot do t'i shprehë, t'i japim shpresë rinis, dashuria ndryshon botën. Pashkë mes luftrave, Papa Francesku mesazh besimtarëve nga Vatikani, mos e humbisni gëzimin, ka shpresë mes rënojave. Sokol Sarduçi shprehet politikat duke vet edukohet për mes logaritënjes dhe ndëshkimit, akuzat dëshmojnë se reforma në drejtësi po funksionon. Pri themelimit thirrja nga gjirokastra të mobilizohemi për të përballur me regjimin gati për lëvizje të mëdha politike. Merr fund pritja 13 vjeçare, Bullgaria dhe Rumania antarësohen në Schengen, hapen kufit nga ajri dhe deti, ende pezull toka. Turqia mban zgjedhjet lokale midis krizës së thellë të inflacionit, Erdogan në luftë për të rimarrë Stambullin dhe Ankaran. Union fillimisht me titujt kryesor, do të vijoj më tej me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Besimtarët katolik kanë festuar Pashkën si një nga ngjarjet më të rëndësishme të kalendarit të tyre. Në meshën e drejtuar nga im Zot Arjan Doda, ju bë apel që instancat shtetërore të bëjnë më shumë në kthimin e shpresës për brezin e ri i cili detyrohet të largohet nga toka e tyre. Krishti u ngjall. Besimtarët katolikë të Shqipërisë festojnë këtë të diel Pashkën, ditën e ringjalljes së Krishtit, si një nga ngjarjet më të rëndësishme të kalendarit fetar. Festimet e Pashkës nisën me meshën e madhe të organizuar, mbrëmjen e së shtunës dhe përfunduan me drekën tradicionale të së dielës. Meshën në katedralën e Shënpalit e drejtoi arqipeshkvi mitropolit im Zot Arjan Dodaj, i cili teksa uroi besimtarët kërkoi nga strukturat shtetërore më shumë impenjim për të sjellë shpresën tek brezi i ri. Ecja e popullit të Izraelit është edhe ecja e popullit ton drejt asaj toke të premtuar që jo rallëherë në mënyrë iluzionare bëhet përvojë zhgënimi për shumë të ri e të reja, që këtë tokë e kërkojnë larg tokës që Zoti ju ka dhuruar, larg familjes, miqësisë dhe shpresës që para së gjithash këtu është për tu kultivuar. Shqipëria, si nën, është e thirrur jo vetëm t'i ftojë të ri të qëndrojnë, por veçanërisht t'i dojë fëmijët e vet, t'i mbajë fëmijët e vet, t'i mbrojë si një shqipe mbron zogjtë e vet. Për festën e Pashkës, besimtarët katolik shkëmbejnë dhe thyejnë vezët e lyra me ngjyrë të kuqe, simboli i jetës, e më pas urojnë njëri tjetrin për këtë ditë të shënuar. Veza e kuqe është një veçori karakteristike e kësaj feste që simbolizon jetën, që është e mbyllur dhe e përgjumur brenda lëvozhgës së saj, ndërsa ngjyra e kuqe e vezëve simbolizon sakrificën e Krishtit, simbolike e fitores, gëzimit dhe jetës. Pashkët festohen të dielën pas periudhës 40 ditore të Kreshmës, që është periudha e agjërimit ku besimtarët heqin dorë nga produktet e kaushëve. Atmosfera festive e Pashkës u ndje në të gjitha qytetet e vendit. Besimtarë të shumë nga veriu në jug ju drejtuan kishave për të ndjekur meshën e mesnatës me lutjet për më shumë paqe dhe dashuri midis njerëzve. Ndjeki me pamje festimet në disa qytetet të vendit. Thank you.
Në Bazilikën e Shën Pietrit në Vatikan u mbajt në mesnat mesha e Pashkëve. Papa Francesku bëri thirrje që njerëzit të mos e humbin gëzimin pavarësisht sfidave me të cilat përballen. Ai përmendi pamëshirshmërinë e urrejtjes dhe mizërinë e luftës, të cilat thyejnë mallin dhe paqen botërore, por edhe egoizmin dhe indiferencën. Mes natën e së shtunës, Papa Francesku mbajti meshën e Pashkëve, e cila zgjati më shumë se 2 orë në Bazilikën e Shën Pietrit, një nga shërbesat më të gjata në liturgjinë katolike, me shqetësimeve të ri për të rira për gjendjen shëndetësore të 87 vjeçarit. Sofocando la vita. Francesku bëri thirrje besimtarve të gëzohen, pavarësisht krizave politike apo shqetësimeve personale dhe globale. Konkretisht, ai përmendi pamëshirshmërinë e urrejtjes dhe mizërinë e luftës, të cilat thyejnë mallin për paqen botërore, por dhe egoizmin dhe indiferencën. Rreth 6000 njerëz morën pjesë në festën për të përkujtuar ringjalljen e Jezu Krishtit në Bazilikën e Shën Pietrit. Sipas Francesku, Pashka duhet të inkurajojë njerëzit dhe t'u jap atyre shpresë. Kjo është fuqia e Zotit, fitorja jetës mbi vdekjen, triumfi i dritës mbi errësirën, rilindja e shpresës në mes të rënojeve të dështimit, deklaroi kreu i Vatikanit. Kisha e Shëmpalit në fshatin Kabash të Pukës, e cila datojnë që prej shekullit të dytë vijon të mbetet në arrest dhe as sot në ditën e Pashkëve banorët nuk mund të kryejnë ritualet. Kisha prej vitit 1983 është monument kulture i kategorisë së parë, por përkundër statusit, shteti e ka harruar dhe autoritetet kishtare nuk mund të ndërhyjnë në një pronë pjesë e inventarëve të shtetit. E teksa e gjithë bota e krishterë sot në ditën e Pashkëve gëlon nga gëzimi dhe karakterizohet nga tingujt e kombanareve. Në kishën e Shënpalit në Kabash të Pukës, bizotron heshtja. Ndonë se është një ndër kishat shekullore të vendit ton, ajo kanë betur në Harres dhe ato pak banor që kanë betur në Kabash, i kalojnë Pashkët ashtu si dhe ditët e tjera të zakonshme, pasi vendi lutjes për ta, por jo vetëm për ta, për mbarë veriun e vendit, vazhdon të mbetet në vegim. E një urherët si mënastiri Shënpalit, rënujat e kësaj kishe mbartin ndërto etapa të shumta të historisë dhe zhvillimit shoqëror të veriut të vendit. Objekti monument kulture i kategorisë së parë ka mbetur mes autoriteteve kishtare të Shqipërisë dhe shtetit, që si duket edhe pse ka në inventar, e kalon në arrest, ashtu si shumë objekte me të njëjtin status në veri të vendit. Rënojat e abacisë së Shënpalit janë i vetmi vend ku ato pak banor të mbetur në zonë luten me shpresën se Zoti do i pranoj lutjet e lëshuara nga rënojat e vendit të shenjtë edhe për rikonstruksionin e kishës. Presim që sa më shpejt në të bati rrethim e të bati një stabilitet i këtij muri të kishës, si ka disa vite si është i prishur edhe shifet vetë se nuk ka shem. Sa shfurë s'ka kjo kishë? Atë është në bëllë pak këna mete, edhe nësë jena, asë s'ka ku vjenë prefta, s'ka ku vjenë përpëshan, e këna shefnin si më ardhë. Prefti e më rrugullu kisha. Kisha e Shënpalit, e cila daton që në shekullin e dytë, ndonë se i mbjetoj barbarizmave të komunizmit, duket se i është dërzuar viteve të lirisë së besimit fetar, teksa banorët kujtojnë gjarjet e të mershme, që ju ndodhe natyre që vunë dorë mbi të gjatë diktaturës, por shpresojnë mos të ndodhe njëta gjë, atyre që po e lënë në këtë gjëndje. Dalemi tani në një lajm të fundit, një zjarri për masave të mëdha ka përfshirë kodrat e peshtanit në Fier. Flakët janë përhapur me shpejtësi të favorizuara nga era e fortë, duke përfshirë një sipërfaqe të konsiderueshme me bimësi të dendur në pyllit me pisha dhe ullishte. Për më shumë informacione, do të lidhemi në këtë momente me gazetarën dhe kolegen ton Marcela Topi. Marcela, të përshëndesi, pra qitet situata në këtë zonë nga ana tjetër, çfarë thon ekspertët në lidhje me këtë gjë, si është mundur që është riaktivizuar? Atëherë përshëndetje Klavisa, ashtu si thate dhe ju, një zjarri për masave të mëdha ka përfshirë mes ditën e sotme kodrat e peshtanit në Fier. Flakët janë përhapur me shpejtësi të favorizuara nga era e fortë, duke përfshirë një sipërfaqe të konsiderueshme me bimësi të dendur në fillim me pisha dhe ullishte. Sipas shefit të shërbimit zjarfikës në bashkinë Fier, Zia Hyka, në vendngjarje kanë shkuar më njëherë tre automjete zjarfikse,
të cilat po punojnë me efektiv të plot për të bërë të mundur neutralizimin e flakëve. Po si pas zotit Qyka, zjarri Soto mendohet të jetë reaktivizuar pasi ditën e djeshme, po në të njëjtin vend, ka rënë një vatër zjarri e cila është fikur pas ndërhyrjes së njëherëshme të shërbimeve zjarrtikse. Zjarri Soto ndodhet pranë kodrave të Likovunit, aty ku janë vendosur antenat televizive dhe të telefonisë celulare, ndërkohë që shumë pranë ndodhen edhe banesat, zjarri i Soto aktualisht ndodhet larg tyre. Ndërhyrja me mjete ka qenë e vështirë për shkak të terrenit të thyer kodrinor, ndërsa era e fortë ka vështirësuar edhe më shumë shorjen e flakëve. Aksionit për fikjen e zjarrit janë bashkuar edhe banorët të zonës, të cilët po vinë mbi forcave zjarrtikse duke përdorur mjete rrethanore. Ndërkohë Klevisa më lejohet kujtoi se jo vetëm kodrat e peshtanit, por gjithë masivi fijor i peshtanit pothuajse çdo verë, veçanërisht gjatë verës, pra është i përfshirë nga zjarre të mëdha, të cilat kanë marrë masa të cila ku është dashur edhe ndërhyrje nga ari, ndërkohë që është afruar shpeshherë edhe banesave, por edhe varrezave të fshatit. Edhe pse ministri i brendshëm zoti Taulan Balla e ka cilësuar se ardhënia si një vepër shumë të rëndë penale, e cila mund të dënohet deri në 15 vjet lishje lirie dhe ka theksuar se do të ketë dënim ekzemplar për të gjithë ata persona të cilët në mënyrë të pakujdesshme, qoftë edhe të çmueshme, përfshihen në zjarrvënie. Atëherë sërish pra ky fenomen vjen të mbetet shqetësues. Para praktikisht dyshohet se zjarri Soto mund të ketë qenë pakujdesi e fermerëve që ndodhen aty pranë, pra teksa djegin barra tek shtëpia është një fenomen. Pra nuk është një zjarr i qëllimshëm ditën e sotme Marcela, apo jo? Para praktikisht po, para praktikisht dyshohet se është një zjarr i vendosur nga banorët e zonës, të cilët pra në këtë periudhë të vitit, jo në vetëm kodra në zonat kodrinore, por kudo edhe në zonat pushore djegin barra tek shtëpia, por për fat keq nuk e mendojnë që shpeshherë mund të dalë jashtë kontrolli duke shkaktuar dëme të tilla të mëdha. Ndërkohë për sa i përket zjarrit të sotëm, sipas informacionit të fundit që morëm nga shefi i shërbimit gatikës së bashkëtierës zoti Zia Hyka, aty ku mendohej se zjarri mund të merrte për masa edhe më të mëdha duke afruar edhe banesave, por edhe antenave televizive, ajo është bënë në kontroll. Aktualisht fatmirësisht ka një qetësim të errët, e cila është bërte për efort gjatë pas ditës së sotme, dhe aktualisht zjarrtikse të cilët ndodhen në terren pra që prej mes ditës së sotme janë duke luftuar dhe duke punuar me flakët e vatrës së fundit së zjarrit. Mirë urojmë edhe ne në neutralizimin e kësaj situate edhe të zjarrit që ka përfshirë këtë zonë. Marcela, faleminderit shumë për gjitha detajet. Të përshëndes. Faleminderit juve. Eci më tej me të tjera zhvillime, kreu i gjykatës së lartë Sokol Sadushi i tha në një intervistë për Zërin e Amerikës se akuzat politike të të dyja kaeve dëshmojnë se organet reja të drejtësisë po funksionojnë. Sadushi i theksoi më tej se klasa politike do të vetë edukohet përmes llogaridhënies dhe ndëshkimit. Në një intervistë për Zërin e Amerikës nga Washingtoni, kryetari i gjykatës së lartë Sokol Sadushi deklaroi se klasa politike në Shqipëri do të vetë edukohet përmes llogaridhënies dhe ndëshkimit. Sadushi u shpreh se reforma në drejtësi, që filloi 8 vite më parë, po jep rezultate dhe sipas tij, vetë akuzat politike të të dyja kaheve dëshmojnë se organet e reja të drejtësisë po funksionojnë. Klasa politike do të vetë edukohet ndoshta edhe nëpërmjet evoluimit apo emancipimit, por pse jo edhe nëpërmjet llogaridhënies dhe ndëshkimit. Fakti që të dyja kahet politike janë kritik ndaj organeve të drejtësisë do thot që mbas janë rrugë të mbarë. Dhe në fakt ne kuptojmë që gjërat po ecin më mirë nga që kanë qënë. Dhe padyshim që sulmet janë të kuptueshme nga ana e politikës, po jo vetëm nga ana e politikës, po edhe opinioni publik do t'jetë kritik dhe ne duhet ta vlerësojmë edhe faktin që kritika e tyre ndikon pozitivisht tek ne. Qënja në sulm, ne nuk duhet na bëjë që t'jemi në presion. Që një anë në sulm nuk do të thotë që ne të mos ushtrojmë funksionin për cilin jemi ngarkuar. Gjyqtari dhe prokurori duhet jetë i qetë nga pjesa e sulmeve, sepse nëse ai ushtron detyrën e tij, edhe sulmet do të jenë të pranueshme, por ai të jetë në gjendje që me këto sulme të paktën të mos cedojë në ushtrimin e detyrës së tij për cilin është ngarkuar. Kreu i gjykatës së lartë foli edhe për sfidat me të cilat përballet ky institucion, por edhe i gjithë sistemi i drejtësisë në vend. Gjatë intervistës për VOA-n, a i tha se sfida me dosjet e prapambetura mund të përmbyllet në 2 vitet e ardhshme, ndërsa paralajmëroi reagim të fort ndaj mënyrës
si paraqiten rekurset në gjykatën e lartë. Ne do të reagojmë shumë fort ndaj mënyrës se si rekurset paraqiten në gjykatën e lartë. Të vjen keq që 70% e rekurseve që paraqesin avokatët janë të papranueshme. Dhe kjo është një shifër shumë e rëndë. Kur mendon që 70% e qytetarëve pretendojnë që do marrin drejtësi dhe nuk arrin ta marrin sepse rekursi i paraqitur nga avokati është një niveli të ulët. Dhe për këtë arsye ne kemi përdorur dhe kemi aplikuar dhe gjoba. Sigurisht që gjoba nuk është qëllim në vetvete dhe gjykata e lartë nuk mund të merret me gjobitje. Por ama ky është një ndërgjegjësim që i bëhet avokatëve që ta marrin seriozisht këtë çështje sepse nuk mund të pranohen rekurset në këto shifra. Prandaj kjo tregon nivelin jo të kënaqshëm. Nga Washingtoni ku ndodhet me një delegacion të gjykatës kushtetuese dhe të gjykatës së lartë të Shqipërisë, Sokol Sadushi deklaroi se gjëra do të ecin më mirë në rrugën e drejtësisë dhe se rezultatet e reformës do të shihen më qartë brenda vitit 2026, kohë kur përfundon edhe procesi i vettingut. Partia Demokratike e Rithemelimit ishte këtë të diel në Gjirokastër, ku eksponentë të kësaj forcë politike zhvillua një takim me demokratët e zonës. Tomor Alizoti, Oert Bylykbashi, Ervin Seljani dhe Flamur Noka akuzuan qeverinë për korrupsion, vjedhje të shqiptarëve me drejtor, ministra dhe deputet, dhe nga ku Veçrama është i paprekshëm nga drejtësia. A i keni parë gjysma qeverisë që gjithë kanë grabitur? A i keni parë gjysma shqiptarëve kalon deti se s'ka bukt hajë? Dhe një minorancë e vogël vjedh. Po kë vjedh? Taksat e njerëzve, parat e juja vjedh. Janë në çdo cep Shqipërisë vetëm vjedh. Një rast unik që gjysma qeverisë është e gjitha në burg për vjedh. Jemi një situatë që është realisht pra Shqipëria, jo thjesht Partia Demokratike, është një situatë që është realisht jo shqetësuese. Jemi një rrezik e cila mund të çojë në një kolaps akoma më të rënd të gjithë asaj që kemi menduar se do të krijonim, atë që ishte qëllimi për cilën kjo parti u rrit punoi në dy mandate qeverisë, prodhoi një shpresë për ta çuar drejt Evropës. Sa ministra, drejtor, kryetar bashkie të Tiranës janë kapur në krim, në shpërdorim apo në vjedhje. Shumë të tjerë tani janë jo për shkak se po bëhet drejtësi ashtu siç duhet, po për shkak të luftës së brendshme kryesisht të Partinë Socialiste. Si ka mundësi që tre çeregu i bashkëpunëtorëve të Tiranës në bashki dhe në qeveri janë sot përpara drejtësisë, ndërkohë që Edi Rama dhe drejtuesit kryesor politik të tij. Shikojini arsimin. Sa shkolla janë mbyllur në të gjithë qarkun e Gjirokastrës. Kjo është drama e kësaj shoqërie. Dhe këtë dramë, kjo shoqërie ka dhurat nga Edi Rama dhe banda e tij që ka emrin Rilindje. Shikoni spitalin e Gjirokastrës. Ku është spitali i Gjirokastrës sot? Një aksident me pasoj vdekje në është regjistruar mëngjesin e kësaj të diele në Velipoj. Një automjet ka përplasur për vdekje një 77 vjeçar teksa po lëviste me biçiklet. Rreth orës 10:15 minuta në Velipoj, dyshohet se automjeti me drejtues shtetase me iniciale MB ka aksidentuar 77 vjeçarin i cili për pasoj ka humbur jetën, njofton policia. Drejtuesi i automjetit i identifikuar me inicialet MB është shoqëruar në komisariat për veprime të mëtejshme. Grupi hetimor po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të aksidentit. Greqia do të mbyll pikat doganore me vendet kufitare përfshirë edhe Shqipërinë. Doganierët e shtetit fqinë kanë paralajmëruar se do të hyjnë në një grevë 48-orëshe ditën e martë më 2 prill deri të enjtën datë 4 prill. Gjatë kësaj periudhe pikat doganore të Kakavijës, Tre Urat, Përmet dhe Qafbot, Sarand nuk do të jenë funksionale. Nga data 2 prill prej orës 5:30 të mëngjesit deri më datën 4 prill në orën 5:30, pikat doganore greke në Kakavi, Tre Urat, Përmet dhe Qafbot Sarand do të jenë të mbyllura për shkak të protestës nga sindikatat greke. Policia njofton se nuk do të lejohet qarkullimi i automjeteve, autobusëve dhe kamionëve. Do të lejohen të qarkullojnë vetëm këmbësorët pa bagazhe dhe automjetet që do të kenë emergjenca shëndetësore. Policia e shtetit në njoftim zyrtar deklaron se të gjithë qytetarët dhe drejtuesit e automjeteve që kanë planifikuar lëvizjen drejt shtetit
qytetit grek në këtë periudhë kohore nëpërmjet pikave të kalimit kufitar Kakavi, Treurat, Përmet dhe Qafbot, Sarant të përdorin pikat e tjera të kalimit kufitar për në shtetin grek. Me qëllim mos krijimin e konfuzionit në këto pika kalimi, policia e shtetit deklaron se kërkon mirëkuptimin e qytetarëve dhe drejtuesve të automjeteve që janë të interesuar për të lëvizur në drejtim të Greqisë që të ndjekin udhëzimet e policisë së shtetit. Po ashtu policia njofton se është në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet policore greke dhe do të ketë njoftime të tjera për çdo ndryshim, si dhe në rast se do të ketë bllokim edhe në pikën kufitare të Kapshticës. Hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak në transmetim të Drejt për Drejt. Rikthehemi në transmetim të Drejt për Drejt, vijoj më tej me të tjera zhvillime. Përmes një mesazhi në rrjetin social Facebook, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se shqiptarët e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit nuk po lihen më në arrest dhe të pambrojtur. Ata gëzojnë kujdesin dhe përkrahjen tonë gjithnjë më të madhe, çdo vit më shumë, theksoi Kurti, i cili nënvizoi se Kosova do të jetë gjithmonë adresë, shtëpi dhe krah për shqiptarët në Preshevë, Medvegjë dhe Bujanoc. Kryeministri Kosovës Albin Kurti e ka vënë theksin tek shqiptarët e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit në mesazhin e tij të fundit në Facebook. Sipas tij, shqiptarët në Preshevë, Medvegjë dhe Bujanoc nuk po lihen më në harres dhe të pambrojtur. Ata gëzojnë kujdesin e përkrahjen tonë gjithnjë më të madhe, çdo vit dhe më shumë, theksoi Kurti përmes mesazhit të tij. Me qeverinë tonë Preshevë, Medvegjë dhe Bujanoci ka një linjë të veçantë dhe të rregullt buxhetore. Në bugjetin vjetor të Kosovës, për vitin 2022, ndam 2 milion euro, këto vit do të ndajmë 3 milion euro për shqiptarët e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit, theksoi kryeministri i Kosovës. Kurti deklaroi se Kosova do të jetë gjithmonë adresë, shtëpi dhe krah për shqiptarët në Preshevë, Medvegjë dhe Bujanoc. Bullgaria dhe Rumania zyrtarisht janë bashkuar pjesërisht zonës europiane të udhëtimit pa kontrole kufitare, e njohur si zona Schengen. Ky vendim, që është përshëndetur gjërësisht në dy shtetet edhe në Bashkimin Europian, hyn në fuqi pas negociatave që zgjatën për vite të tëra, që nga mesnata ka lëvizje të lirë të atyre që udhëtojnë me avion dhe anije në të dyja shtetet, por jo përmes rrugëve toksore. Bulgaria dhe Rumania u antarësuan këtë të diel në zonën e lëvizjes së lirë Schengen, duke u bashkuar pjesës tjetër të Europës për të udhëtuar lirshëm nga ajri dhe deti pa kontrole kufitare, por kjo gjë nuk do të ndodhë nga kufi toksor. Pranimi në zonën Schengen vjen pas një pritjeje 13 vjeçare. Antarësimi është i pjesëshëm pas një vetoje nga Austria që do të thotë se antarësimi i ri nuk do të zbatohet për rrugët toksore të cilat Viena argumentoi se do të çonin në udhëtimin e më shumë azil kërkuesve në Europë. Ky është një sukses i madh për të dy vendet dhe një moment historik për zonën Schengen, zona më e madhe e lëvizjes së lirë në botë. Së bashku ne po ndërtojmë një Europë më të fortë, më të bashkuar për të gjithë qytetarët tanë, tha presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen. Qeveria e Rumanisë tha se rregullat e Schengenit do të zbatohen për 4 porte detare dhe 17 aeroporte, duke përfshirë aeroportin më të madh, Otopeni të Bukureshtit. Policia kufitare dhe oficerët e emigracionit do të vendosen për të mbështetur pasagjerët dhe do të kryen kontrole të rastësishme për të zbuluar personat me dokumente false. I krijuar në vitin 1985, Schengeni u lejon më shumë se 400 milion njerëzve të udhëtojnë lirshëm pa kontrole të brendshme kufitare. Qytetarët turqë po votojnë këtë të diel në zgjedhjet lokale, të fokusuara në përpjekjen e presidentit Recep Tayyip Erdoğan për të rimarrë kontrollin e Istanbulit dhe Ankaras. Kryebashkiaku i Istanbulit, Imamoglu, i dha Erdoğanit dhe partisë së tij AKP-s goditjen më të madhe elektorale të dy dekadave në pushtet, me fitoren e tij në zgjedhjet e vitit 2019. Rezultatet e së dielës konsiderohen një barometër për pushtetin e presidentit Erdoğan. Në Turqi po mbahen zgjedhjet lokale që do të vendosin se kush do të kontrollojë Istanbulin dhe qytetet e tjera të rëndësishme. Vota është gjithashtu një barometër i popularitetit të presidentit turk Recep Tayyip Erdoğan, pasi ai kërkon të rifitojë kontrollin e zonave kryesore urbane
që humbi ndaj opozitës 5 vjet më parë. Fushat kryesore të betejës janë qendra ekonomike e vendit Stambolli dhe kryeqyteti i vendit Ankaraja, të cilat Erdogan i humbi në vitin 2019 duke shkatëruar atmosferën e tij të pathyeshmërisë. Presidenti turk 70 vjeçar i ka vendosur synimet për të rikthyer Stambollin, një qytet me 16 milion banor, ku ai lindi dhe u rrit dhe ku filloi karrierën e tij politike si kryetar bashkie në vitin 1994. Për opozitën e ndarë dhe të demoralizuar pas një disfate në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare të vitit kaluar, mbajtja e Stambollit dhe Ankaras do të ishte një nxitje e madhe dhe do të ndihmonte në rimobilizimin e mbështetësve. Rreth 61 milion njerëz, përfshirë më shumë se 1 milion votues për herë të parë, kanë të drejtë të hedhin votën për të gjitha bashkitë metropolitane, kryebashkiakët e qyteteve dhe rrethëve, si dhe administratat e lagjeve. Pjesëmarrja është tradicionalisht e lartë në Turqi, por këtë herë votimi vjen në sfondin e një krize të kostos së jetesës. Vëzhguesit thonë se mbështetësit e zhgënjur të opozitës mund të zgjedhin të qëndrojnë në shtëpi, duke dyshuar në aftësinë e saj për të ndryshuar gjërat. Mbështetësit e partisë në pushtet, ndërkohë, mund të zgjedhin gjithashtu të mos shkojnë në votime në shenjë proteste ndaj rënjes ekonomike që ka bërë që shumë njerëz të luftojnë për të paguar ushqimin, shërbimet komunale dhe qirat. Sondazhet kanë treguar për një gardë të ngushtë mes kryetarit aktual të Stambollit, Ekrem İmamoğlu, i opozitës kryesore, Partisë Popullore Republikane Pro-Laike dhe kandidatit të AKP Murat Kurum, një ish ministër urbanizimi dhe mjedisi. Megjithatë, këtë herë İmamoğlu, një figurë popullore e shpallur si një sfidues i mundshëm i ardhshëm i Erdogan, po kandidon pa mbështetjen e disa prej partive që e ndihmuan atë të fitonte në vitin 2019. Endri Keko, një nga themeluesit e kinematografisë shqiptare, sot do të ishte 100 vjeç, i mirë njohur nga publiku kryesisht si regjizor i filmit dokumentar për afro 30 vjet, ai fiksoi në ekran jetën e shqiptarëve në të katër anët e vendit. Me tituj Artisti i popullit dhe Nderi i kombit, Endri Keko vazhdon të konsiderohet edhe sot një nga personalitetet më të spikatura të kinematografisë shqiptare. Endri Keko, një nga themeluesit e kinematografisë shqiptare, sot do të ishte 100 vjeç. Ai lindi në 31 mars 1924 dhe ndroi jetë në vitin 2019. I mirënjohur nga publiku, kryesisht si regjisor i filmit dokumentar, për afro 30 vjet, ai fiksoi në ekran jetën e shqiptarëve në të katër anët e vendit. Njerëzit që më shembullin e tyre udhëqnin në rindërtimin dhe më pas ndërtimin e vendit, intelektualet e spikatur që i bënin nder Shqipërisë dhe ngjarjet madhore të saj. Me krimtarinë e tij në arkun kohor të viteve 52-79, regjisori Endri Keko ishte padyshim firma e parë e filmit dokumentar shqiptar, personaliteti më i spikatur i kësaj gjinie dhe më i vlerësuari. Filma dokumentar Shqipëria, Dritë mbi Shqipëri, Pranvera e 9, Në shtigjet malore, Letër nga fshati, Ringjalli, Vallëzimi i Shqipeve, Në flak të revolucionit, Rruga jote shok, Tregim në sytë e nënës e tjerë, janë vetëm disa nga titujt e realizimeve që mbajnë firmën e regjisorit, i cili lëvroi me sukses të gjitha zhanret, që nga filmi kronikal, kinoreportazhi e kinopoema, deri tek filmi dokumentar dhe ai artistik si Krevati Perandorit. Fituesi kupës për filmin më të mirë dokumentar në festivalin e dytë të filmit shqiptar dhe atë të tretë, fituesi çmimit të nderit në festivalin e Karlo Vivarit, Çekoslovaki, diplomës së nderit në festivalin e Moskës, diplomës së nderit në festivalin e Leipzigut dhe medalës së bronzit në festivalin e Parisit, fituesi 3 çmimeve të Republikës në vitet 59, 70 dhe 79, fituesi shumë çmimeve në konkurset letrare për skenar filmash, Endri Keko, Artisti popullit dhe Nderi kombit, vazhdon të konsiderohet edhe sot një nga personalitetet më të spikatura të kinematografisë shqiptare. Piktori Dursak Çaushvathi ka zgjedhur një mënyrë originale për të festuar 75 vjetorin e tij. Ai ka mbledhur veprat e tij më të mira të gjithë këtyre viteve në një ekspozitë personale. Vathi shpreh se vitet janë thjesht numër kur vjen puna te bukura dhe arti dhe se do të vijojë të pikturoj dhe të krijoj pavarësisht moshës. Një 75 vjetor plot me kolegë, miq e shok dhe i rrethuar nga pikturat e tij. Kështu ishte ky përvjetor i rëndësishëm për piktorin e njohur Dursak Çaushvathi. Me disa dekada karriere artistike mbi shpinë, piktori Vathi kishte përmbledhur në ekspozitën Valsi i Natyrës 50 nga punimet e tij, që nga rinia e hershme deri më tani.
Kjo ekspozit fakt ka një, si da themi, një formatim tjetër, sepse kam edhe pikturat vjetra, edhe pikturat reja, edhe pikturat që kam po para këto dit, sepse këte e menagjoj një kurator shumë i mirë, Olsen Gripshi, që unë e falenderoj, edhe i zgjodhi kryesisht një linjë, sepse edhe pikturat ime nuk ka ndryshuar shumë. Për kuratorin e ekspozitës, Olsen Gripshi, ndërthurja e pikturave të hershme me ato të viteve të fundit, është bërë me qëllim për t'i dhënë të gjithë ardhshësve një kuadër sa më të gjerë të krijimtarisë së pasur të Vathit. Të gjithë vizitorët udhtojnë brenda një hapësire të caktuar për të parë një piktor se si ai ka lindur, se si është zhvilluar dhe ku ka mbritur me pikturën e tij. Ekspozita bën bashkë jo vetëm kohën, por edhe shpirtin e artistit në të gjithë përmasën e tij. Vitet që mban mbi shpinë nuk ja kanë zbehur as pak dashurinë për artin dhe të bukurën piktorit Vathi. Në një jetë të mbushur me ngjarje, Peneli dhe Bojrat kanë qenë shoqërues të tij të pandar. Duhet t'jap dhe kontributin tim. Mu nuk më lodh kjo, mu më qetson kjo, më shplodh. Kjo është jeta ime, kjo është, si të dhe andra, kjo është ushqimi ditor. Megjithse numëron sot 75 vite mbi shpinë, Çaush Vathi ka një energji të pashtershme, duke premtuar të tjera vepra arti në të ardhmen. Po Gradeci mbetet një nga atraksionet e preferuara nga vizitorët të cilët zgjedhin të shijojnë bukuritë e shumta që ai ofron. Liqeni, klima dhe ajri i pastër si edhe çmimet e lira bëjnë që këtij qyteti vijojnë të mbeten besnik vizitor nga e gjithë Shqipëria. Po Gradeci mbetet padyshim një nga atraksionet më të veçanta dhe më të bukura në juglindje të vendit. Në prag të nisjes së sezonit veror janë të shumë turistët që frekuentojnë këtë qytet për të shijuar natyrën breslënse. Po Gradeci çdo ditë më bukur, çdo ditë po ndryshon. Edhe ne ndalem si stacion për të pirë një kafe, dhe në fakt stacioni përfundimtar është në Korçë. Edhe njerëzit, edhe liçeni, edhe natyra, s'ka asnjë vretje. We don't know a lot about Pogradec, we learn now something. Nuk dim shumë për Pogradecin, por po i mësojmë disa gjëra tani dhe po na pëlqen. Na pëlqen liçeni, malet rrethe për qark. Kemi provuar edhe ushqime tradicionale, na pëlqejnë shumë. Kemi provuar peshkun dhe ishte shumë i mirë. Po Gradecin do e rekomandonim edhe për miqt. Liqeni, klima, ajri i pastër si dhe çmimet e lira bëjnë që këtë qyteti vijojnë të mbeten besnik vizitor nga e gjithë Shqipëria, të cilët rikthehen për të disatën herë. Është vend i qetë, i bukur, i pastër, i rregullt, ajri i pastër. Mbas pensionit nduket është vend i ideal për edhe për çmimet, pëlqen mali edhe liqeni. Edhe sikur mos isha pogradecare, do ta zgjidhja Pogradecin via me pushime. Njerëzit janë shumë mikpritës. Çmimet janë relativisht më të lira se në jug. Vi 2 herë në vit, 3 herë në vit, gjithmonë që kam pushime, vi. Bashkia Pogradecit ka nisur me përgatitjet për çeljen e sezonit turistik në muajt pasardhës, me synimin që kush viziton këtë qytet të qëndrojë sa më gjatë për të shijuar jo vetëm liçenin. 74 vjeçari Arjani Celimollari nga fshati i Largët i Strelcës në Maliq kujdeset për bletët me të njëjtin pasion si 50 vjet më parë kur nisi të ushtrojë këtë zanat. Bletrici i njohur në zonë ka ngritur një park me 170 koshere në pronën e tij. Arjani i thot më tej se përballet edhe me vështirësi të tjera, siç janë mjekimet për bletën, të cilat sipas tij nuk japin efektin e duhur, duke dëmtuar bletën në shumë raste. Në këto kushte ai kërkon nga shteti më shumë mbështetje për bletricit, pasi subvencionet janë të vogla. Ky është 74 vjeçari Arjani Celimollari nga fshati Largët i Strelcës në bashkinë e Maliqit, i cili njihet për zonën, por edhe më tej, si mjeshtër i bletëve. Ai është larguar shumë herët me familjen e tij nga ky fshat, por pasioni për bletët bëri që 74 vjeçari të kthej syt nga vendi i origjinës. Ka afro gjysmë shekulli që mbarështron bletë dhe për këtë, 74 vjeçari tregon se ka nisur vetëm me një koshere bletësh dhe vit pas viti, arriti t'i shtoj deri në 170 të tila. Unë kam që nga viti 75, që punoj me bletët. Në vitet e monizmit, në kohën e kaluar, nuk në lejonim shumë se 10 bletë, po pasi ndrysoj sistemi.
i kemi shtuar nga herë, gjithmonë, në shtesë. Megjithse edhe bleta nuk është rentabël, do më thënë njerë jep, njerë s'jep. Si ka ardhur ideja për të pasur bletë? Unë i kam të profesionit, sepse kam punuar veterinere dhe kisha pasion. Kështu ka ardhur, me pasionit. Kam patur edhe në nëntime qikë qeflije për të bletët, edhe fillimisht u detyruam që të merrem një të dy bashkë, se ishim të ndarë. E më vonë pastaj i shtova. Sa bletë keni sot? Sot kam 170. Jeton në Tiranë, por pasioni për bletën e ka bërë 74 vjeçarin që 8 muaj t'i kaloi në fshat, në vendin ku kanë ngritur një park të vogël, i cili jep gjithnjë më tepër kënaqësi. Por pavarësisht pasionit, 74 vjeçari thotë se tregu i viteve të fundit nuk ju jep më siguri, pasi nuk po e gjejnë atë. Ai thotë se mjalti futet nga importi, gjë që e bën të vështirë shitjen e sasive të mëdha, të mjalti që nxjerr ky blet rritës, por edhe shumë të tjerë. Në këto kushte, ai kërkon nga shteti më shumë mbështetje për blet rritësit, pasi subvencionet janë të vogla dhe me limit, në një kohë kur shtetet fqinje japin mijëra euro subvencione. Ashtu që të barazojmë me fqinjit, vetëm kaq, se më shumë si ne i dimë edhe problemet e shtetit edhe hallet, po kur barazohesh, do të barazohesh me Kosovën, të paktën që është shteti i formuar për pak vitesh, do t'i ndihmë atë shumë të mëdha. Çfarë ndihmë është ka atë që janë? Ka ndihmë në vler leku. Kosova e ndihmon shumë. Jo vetëm për bletën, po ajo ndihmon për lopte, për delet e për tëra, jep për sasira të mëdha leku. Kështu që e mirë është. Do të avancohet sikse mos ngelim vend. Se unë për shumë jam e pensionistë, ajë sa marim për shumë kemi dështirë, se unë për shumë marë 200 lekë të vjetra. Qëfar ndihë me kërkojnë sot nga shteti Bletaricit? Bletaricit vetëm këta, s'ka që kërkon tjetër. Të futën një medikamente për shumë që janë efikase, jo ato që s'ka dojnë në vend etiketa dhe i sjellin këtu përsitur. Të rrisë bletët në fshat ka qënë synimi vetëm i 74 vjeçarit, pasi duke qëndruar së më afër natyrës së kullotave të favorshme, prodhimi i mjaltit do të jetë sa më cilësor. Zonja dhe zotrinj, kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Për të njohur me zhvillimet kryesore nga vendi rajoni dhe bota, mund të informoheni në kohë reale në faqen tonë zyrtare të internetit balkanweb.com, ku mund të na ndiqni gjithashtu edhe në live stream. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.